Përshëndetje të nderuar shikues, gjatë këtij edicioni u njohim me informacionet kryesore të ditës. Prokuroria e specializuar në Hag, deri më tani ka siguruar 16 dëshmitar kundër Salim Mustafës, ish pjestarit të UÇK-s për zonën e Lapit. Në konferencën për ecurinë e kësaj qështje, ka pasur replika ndërmjet mbrojtjes e prokuroris. Kronika vazhdim, sjell hollësitë. Më shumë se 10 ditë pas arrestimit, ish pjestari UÇK-s Salim Mustafa ka dalë sërish para gjykatës. Kësaj radhe në një konferencë për ecurinë e pretendimeve të prokurorisë ndaj tij për krime lufte. Mustafa në të ardhmen do të përballet me 16 dëshmitar, të cilët prokurori specializuar Andrew Carney ka bërë të ditur se do të dëshmojë në këtë rast. Zyra e prokurorit të specializuar në këtë fazë mbështetet në 5 dëshmitar për qëllimet e akt akuzës së konfirmuar. Prokuroria parashikon që kësaj liste t'i shtojë edhe 11 dëshmitar të tjerë, edhe pse ky numër ndryshon varësisht nga hapat hetimor. Por këtu mbrojtja kërkoi sqarime nga prokuroria. Avokati Mustafës, Julius von Bonne, përmendi një libër të cilën prokurori specializuar e ka shfrytzuar në kuadër të provave. Edhe pse nuk e përmendi autorin, tha se ai ka qenë historian. Un nuk e kam parë atë libër që përmendet në materiale dhe nuk e di nëse do të jetë në kuadër të provave. Ka pasur disa pjesë ku libri është situar drejt për drejt dhe këto duhet t'i fusni në kontekst. Burimin e tyre duhet ta dim dhe të na thot prokurori nëse ka ndërmend të na jap këtë libër apo do ta përdor si provë materiale. Përveç provave të ndryshme materiale, prokuroria e Hagës ka siguruar edhe dokumente, fotografi. Për provat materiale, zyra e prokurorit do të paraqes diku 50 materiale. Ky është një vlerësim paraprak dhe mund të ndryshojë varësisht nga dokumentet që merren. Provat do të përfshijnë intervista, fotografi, video e dokumente të tjera. Këtu sërish pati kundërshtime nga mbrojtja e Salim Mustafës. Nuk jam i sigurt nëse albumi me fotografi që ka marrë është pjesë e materialeve që po diskutojmë. Nuk e di nëse ka ndonjë material që e shpjegon këtë fotografi që kemi parë, sepse nuk mund të na japësh një fotografi pas një gjë tjetër, pa e ditur ku mbështeten e ku nuk ka asgjë tjetër përveç titullit. Nuk mund të bëjmë asgjë me to. Salim Mustafa ishte arrestuar nga policia Ulexit më 24 shtator dhe dyshohet sipas prokurorisë për tortur, ndalim arbitrar e vrasje të paligjshme. Presidenti Hashim Thaçi, si reagim ndaj deklaratave fyese të ministrave serb, ka deklaruar se Serbia ende nuk i ka ndryshuar politikat e saj fashiste. Ndërsa pas një bisede me emisarin special të BE-s për dialogun, Miroslav Lajçak, Thaçi ka shkruar se dialogu është alternativa e vetme dhe se Kosova dhe Serbia duhet të arrijnë marrëveshjen përfundimtare. Presidenti Hashim Thaçi ka pasur sot një bisedë me emisarin special të BE-s për dialog Miroslav Lajçak. Ai në një postim në Twitter ka thënë se dialogu është alternativa e vetme dhe se Kosova e Serbia duhet të arrijnë marrëveshjen përfundimtare. Ne kemi nevojë për Bashkimin Evropian dhe Bashkimi Evropian ka nevojë për ne. Ne duhet të veprojmë. Lajçak e ka mbështetjen time në këtë proces, ka shkruar më tej Thaçi. Në po të njëjtin rrjet social është deklaruar edhe emisari special i BE-s për dialogun Miroslav Lajçak. A i thot se pajtohet me deklarimet e presidentit Thaçi për vazhdimin e dialogut si alternativa e vetme. Ndërkohë presidenti Thaçi ka reaguar ndaj deklaratave fyese të ministrave të Serbisë Ivica Dačić dhe Aleksandar Vulin për viktimat shqiptare të luftës në Kosovë. Deklaratat fyese të Dačić dhe Vulin për viktimat civile të luftës të vrarë nga regjimi Miloševićit janë provë se Serbia ende nuk i ka ndryshuar politikat e saj fashiste. Veprimet të tilla dëmtojnë dialogun dhe minojnë përpjekjet tona të përbashkëta për pajtim, ka shkruar presidenti Thaçi në Twitter. Ndërkohë Bashkimi Evropian kërkon vetë përmbajtje nga liderët e Ballkanit Perëndimor. Reagimi i zyrtarëve të Brukselit vjen pas deklaratave të fundit të ministrit të jashtëm serb Ivica Dačić, i cili u ka tërhequr vërejtjen qytetarëve të Serbisë, të cilët zbulojnë lokacionet e varrezave masive të shqiptarëve në Serbi. Bashkimi Evropian i bëri thirrje liderëve në rajon që të përmbahen nga deklaratat të cilat, siç thuhet, dëmtojnë pajtimin dhe fqinësinë e mirë. Liderët politik duhet vërtet të jenë shembull duke zgjedhur që të punojnë së bashku, të promovojnë bashkëpunimin dhe klimën e besimit ndërsjell, respektit dhe mirëkuptimit, e jo të japin deklarata që shkojnë të kundërtën, ka deklaruar zëdhënësi Bashkimit Evropian Peter Stano. A i doli me këto prononcime duke u përgjigjur në pyetjen që ka të bëjë me deklaratat e fundit të ministrit të jashtëm serb Ivica Dačić, i cili ka tërhequr vërejtjen për qytetarët e Serbisë, të cilët zbulojnë lokacionet e varrezave masive të shqiptarëve në Serbi.
Don se stanë porosit se zyrtarët e bashkimit evropian në përgjithsi nuk i komentojnë deklaratat e politikanve, me gjitha të, a i vërejti se ditve dhe jave të fundit ka pas prononcime të cilat si pas ti prekin çështjen e pajtimit dhe bashkëpunimit rajonal. Do duhet ishte e qartë për të gjithë përfaqësuesit e vendeve të cilat aspirojnë antarësimin në BE, se ata duhet të përmbushin obligimet për të forcuar raportet e mira fshinësore dhe bashkëpunimin rajonal. Këto janë vlerat të cilat i mbron dhe i avanson bashkimi evropian, porositi zëdhënësi Peter Stano. Ndërkohë, qeveria e Kosovës përmes një deklarate për media i ka quajtur skandaloze deklarimet e zyrtarve të lartë serb, të cilët hapur vazhdojnë të shfaqin munges të thellë respekti për viktimat e luftës së fundit në Kosovë, se dhe për familjarët e të zhdukurve. Por për kryetaren e kuvendit, Vjosa Osmani, ky reagim është tepër i vonshëm. Edhe partit opozitare janë shprehur të zhgënjyera. Qeveria e Kosovës e ka shprehur zhgënimin ndaj deklaratave publike të zyrtarve të lartë serb. Nëpërmjet një komunikate për media, ekzekutivi ka quajtur skandaloze këto deklarime, duke thënë se zyrtarët e lartë serb hapur vazhdojnë të shfaqin mungesë të thellë respekti për viktimat e luftës së fundit në Kosovë, si dhe familjet e tyre, të cilat që dy e më shumë dekada vazhdojnë të kërkojnë me dëshpërim të afërmit e tyre të rëmbyer nga forcat serbe. Këto deklarata skandaloze, përveç që fyen rënd të gjitha viktimat e krimeve serbe, dëshmojnë para botës e Beogradi zyrtar gjatë gjithë këtyre viteve, qëllimisht dhe vetëdijshëm i ka mbuluar gjurmët e krimit duke mbajtur fshehur vendodhjen e varrezave masive në të cilat kanë përfunduar qindra mijëra civil të pafajshëm. Por shumë të vonshëm e ka quajtur kryetaria kuvendit Vjosa Osmani këtë reagim nga qeveria e Kosovës. Kodi penal tek ne, por edhe në çdo vend tjetër, parasheh që edhe ai që tenton ta fshih krimin është kriminal. Në rastin konkret, Daçiqi duke tentuar ta fshih krimin po bën krim përsëri. E ka bërë për herë të parë duke qenë ministri Miloševićit, tash po bën krim të dyfisht duke tentuar ta fshih krimin që është bërë. Më e pakta që do duhej të bënte qeveria e Republikës së Kosovës, do duhej të ishte që kur mos pranonte të ulej në tavolinë me dikë që jap deklarata të tilla. Për këtë çështje ka pasur reagime edhe nga vetëvendosje. Nën kryetaria kuvendit që vjen nga kjo parti Arbriena Gafci, tha se qeveria është për të marrë vendime e jo për të bërë deklarata që i bëjnë partitë politike e organizatat e ndryshme. Vendosja e reciprocitetit do të ishte një prej çështjeve të para që duhet të bënte, por jo vetmja, dhe duhet trajtuar me shumë seriozitet sepse këto deklarata të zyrtarëve të lartë të Serbisë nuk janë as të reja as të papritura. Deputeti nga radhët e Partisë Demokratike të Kosovës, Enver Hoxhaj, ka thënë se është i zhgënjur me heshtjen e bashkësisë ndërkombëtare për deklaratën e ministrit të mbrojtjes në Serbi Aleksandar Vulin, i cili lëshoi një deklaratë fyese për kosovarët. Përmes një postimi në llogarinë e tij në Facebook, Hoxhaj ka thënë se bashkësia ndërkombëtare nuk guxon të harojë sa viktima e humbje u ka shkaktuar popujve në Ballkan, regjimi Miloševićian. Lideri i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Isa Mustafa, pas dite ka mbledhur në takim kryesin e partisë. Pas përfundimit të takimit, foli sekretari organizativ i partisë, që është edhe ministër në qeverinë Hoti, Arban Abrashi. Si pas ti, në këtë takim nuk u diskutua për zgjerimin e koalicionit qeverisës, por u fol për punën që aktualisht po e bën qeveria Hoti. Si pas Abrashit, në mbledhje është përshëndetur për afrimi raporteve me Shtetet e Bashkuarat Amerikës. Ndërko Abrashi nuk ka dashur të komentoj deklaratat e kryetares e kuvendit Vjosa Osmani, e cila gjatë ditës e quajti të brish qeverin Hoti, për cilën thas se nuk po arrin të ketë 61 vota në kuvend. Bashkëpunimi ndërsjell në fushën e turizmit ka bërë bashk në Prishtinë zyrtarë të Shqipërisë dhe Kosovës. Ministri i Turizmit dhe Mjedisit i Shqipërisë, Blendi Klosi, ka falendëruar qytetarët e Kosovës që kanë zgjedhur Shqipërinë si destinacion për pushime gjatë verës, duke mbajtur gjallë turizmin në këtë vend. Ministri i Turizmit dhe Mjedisit i Shqipërisë Blendi Klosi dhe ambasadori i Shqipërisë në Kosovë Qemal Mingjozi në shenj falënderimi për bashkëpunimin e ndërsjellë ndërmjet dy vendeve në fushën e turizmit organizuan një ceremoni në Prishtinë. Me 6.4 milion turistë priti Shqipëria në 2019 e ku mbi 30% e tyre ishin pasaportat që hyn nga Kosova e që e mbajtën në masat më të madhe këtë turizmi. Ai ka falemderuar qytetarët e Kosovës që kanë zgjedhur Shqipërinë si destinacion për të kaluar pushimet verore. Në emër të kryetarëve bashkive që më kanë shoqëruar,
e jam shumë kryetar bashkije mbas asociacionit njërë tjetër gjithë bashku, të thoja një fjalë që mbasë në Shqip shkon më mirë se në çdo gjë tjetër. Ju falim nderi, pra nderi jonë për sëri është misia jonë. Zëvendës kryeministri i Kosovës Besnik Tahiri ka thënë se kosovarët në përgjithësi u treguan patriot që në ditë të vështira i dolën në krah vëllezërve nga Shqipëria. Ajo që u vërtetuan në këtë kohë pandemie, e që ndjen shumë mirë që u vërtetuan, është që pasuria më e madhe është njeriu, është shqiptari patriot, i cili në ditë të vështira, në një kohë shumë vështirë, arriti dhe ishte pranë vllaut vet. Të dy qeverit tash e 6 vite janë duke punuar intensivisht me marrëveshje të ndryshme për t'i larguar të gjitha ato barrierat të cilat i kemi pas, do thotë të dyja vendet, anej dhe Knej Gjeshkës. Ndryshe, dy ministrat respektiv të dyja vendeve djenë në brod të Dragashit hapën sezonin turistik vjesh dimër me motën Pusho Shqip. Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të mbështesin punën e mediumit të vetëm publik në Kosovë. Zëvendës ambasadori amerikan Nicholas Jacob ka vizituar RTK-n ku njoftua me gjendjen e transmetuesit publik. Ambasada amerikane dhuroi edhe një donacion. Zëvendës ambasadori amerikan Nicholas Jacob ka vizituar sot radiotelevizionin e Kosovës. Ai u prit nga drejtori i përgjithshëm Gadnim Kasrati dhe kryetari i bordit të RTK-s Sali Bashota. Drejtori Kasrati e njoftoi atë për zhvillimet në transmetuesin publik, si dhe për tendencat që përmes kufizimeve buxhetore të bëhet presion ndaj RTK-s. Ai po ashtu e njoftoi Gjekobin për përgjithësitë që ka RTK karshi audiencës dhe për llogaridhënien transparente. Në fokus të diskutimit ishin edhe konkurset për pozita menaxheriale dhe për zgjedhja e njerëzve profesionist në pozitat e duhura. Gjekob gjatë vizites ka dhuruar një grant në pajisje për emisionin hulumtues në vëzhgim të gazetarit Arben Rashiti dhe zhdëtuar se ambasada amerikane do të vazhdoj të mbështesë RTK-n si transmitues publik në veçanti për realizimin e këti zhandri gazetaresk. Më pas dhe vendës ambasadori vizitoj objektet u është vendosur RTK-TV për të parë nga afër kushtet e punës. Kryetari Partisë Demokratike të Kosovës, Kadri Veseli, në ditën ndërkombëtare të mësuesit, ka vizituar shtëpinë e familjes Hertica në Prishtinë, e cila ka shërbyer si shkollë në vitet e 90-ta. Kjo familje thotë se objektin ku e ka ndjekur mësimin mbi 1600 nxënës e ruajnë me fanatizëm. Kjo është historia jonë, janë themelet e shtetësisë sonë, është epokë monumentale në fakt. Vitet e 90-ta me këta njerë cilët e kam pasur nga dishmërinë edhe për sakrificë, kam pasur edhe motivimin për kontribut. Kështu është edhe Baca Mehmet, Mehmet Ertica, i cili në shtëpinë e cilit, shtëpinë private, jënë vuar themelet e një nga gjimnazëve më të fuqishme në Republikën e Kosovës, gjimnazit Sami Fraqi, me qindra mira në zëns, cilët tani janë intelektuali, janë barës e përgjësive shtetërore në Republikën e Kosovës. Asë janë mundësia, atëherë, këmë pasë mundësin, si gjdo një shqiptar që mrena mundësive ka dhonë kontributin e vetë, edhe në jë mundu me dhonë një kontribut, sa do këdo. Brenda dy javësh, pritet të nisë funksionimi i laboratorit të mikrobiologjisë në ÇKUK. Ky laborator është ndihmuar me mbi 3 milion euro nga Agjencia Italiane për Bashkëpunim Zhvillimor. Ministri i Shëndetësisë Armen Zemaj ka falendëruar popullin italian, i cili me taksat e tij po ndihmon popullin e Kosovës. Dy javë para se të nisë punën laboratori i mikrobiologjisë në ÇKUK, shteti italian ka bërë dorëzimin e reagentëve në këtë laborator. Ministri i Shëndetësisë Armen Zemaj është shprehur falendërues ndaj taksa paguesve të shtetit italian, që po mundësojnë avancimin e shërbimeve shëndetësore në Kosovë. Në këtë dy javë, zotimi edhe i profesionistëve shëndetësor për të kompletuar këtë fazë, e cila tash veç ka mbetur në funksion e sipër, është dëshmi e bashkëpunimit, mirëkuptimit, por edhe përkrahjes të shumë fesht nga Italia, nga ambasadori i cili është shumë aktiv në luftimin dhe përballjen tonë në menaxhimin e situatës me pandeminë COVID-19.
dhe ky aspekt mendoj që duhet jetë rritje përgjithsisë për gjithë neve. Ambasadori italian në Kosovë, Nicola Orlando, tha se laboratori i mikrobiologjisë si projekt që nisi para 7 vjetësh, tani i ka të gjitha kapacitetet që të ndihmoj edhe në analizat e testeve serologjike. Si jemi duke e parë, këto ditë në Evropë, pavarësisht se Italia është në një situatë më të mirë, mirë po jemi duke e parë në Evropë që kriza nuk ka kaluar. Përkundrazi, numrat vetëm po rriten dhe po shfaqet ajo vale e dytë për të cilën ishte folë më herë. Institucionet kosovare deri më tani e kanë menaxhuar shumë mirë pandeminë dhe tani janë duke u përgatitur me qetësi për këtë fazën e dytë që do të vijë. Siç e tha edhe ministri, laboratori është i gatshëm dhe i ka kapacitetet që të ndihmojë edhe për analizat e testeve serologjike. Për fillimin e punës të laboratorit në fjalë, duhet të zgjidhet edhe çështja e statutit juridik dhe plotësimit me laborant, për çka ushtruesi i detyrës së drejtorit të SSKUK-s Valbon Krasniqi premtoi se do të gjendet zgjedhje brenda 10 ditëve. Pajisit janë të nivelit më të lartë kvalitativ dhe janë të tila që në momentin kur nevojit e certifikimi tyre, atë nuk do të ketë nevoj për investimet të tjera shtesë. Kanë betur edhe tri çështje pa u zgjedhë për fillimin e punës, statuti juridik i laboratorit të mikrobiologjisë, plotësimi me laborant që pritet të bëhet brenda 10 ditëve të fundit, kështu që brenda 2 javë ne planifikojmë të fillojmë punën në laboratorin e mikrobiologjisë. Krasniqi po ashtu ka falenderuar qeverinë italiane dhe për ndihmën që është duke i dhënë ÇKUK-s përmes ekipit mjekësor italian që është duke qëndruar në Kosovë. Ministri Zemaj ka bërë thirrje që edhe më tej të vazhdohet me respektimin e masave për të parandaluar përhapjen e pandemisë COVID-19. Dy vdekje janë regjistruar gjatë 24 orëve të fundit, si dhe janë konfirmuar 41 raste të reja me COVID-19. Ndërkohë, Instituti Gjerman Robert Koch ka njoftuar se testimet e kryera në Kosovë do të njihen nga shteti Gjerman. Po ashtu, Britania e Madhe ka ndarë 2 milion euro për krahje shtesë për ndihmuar Kosovën të kthehet në normalitet. Kronika vazhdim sjell një përmbledhje të këtyre zhvillimeve. Gjatë ditës, Instituti Shëndetësisë ka njoftuar për 2 të vdekur nga COVID-19, për 41 raste të reja dhe 73 persona të shëruar brenda 24 orëve të fundit. Për të biseduar për situatën epidemiologjike në vend, Kryeministri Abdulla Hoti dhe Ministri Shëndetësisë Armen Zemaj kanë pritur një delegacion të Institutit Gjerman Robert Koch. Në takim u diskutua për trajnimin e stafit mjekësor për trajtim emergjent të pacientëve, për vlerësimin e punës së profesionistëve shëndetësor, këshilldhënien në fushën e komunikimit me publikun, si dhe në mbështetjen me ekspertizë profesionale të Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike, si dhe validimin e testeve molekulare. Gjatë takimit u bë ditur se Institutit Gjerman ka certifikuar testimet për COVID-19 të Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike, të cilat do të njihen edhe nga shteti Gjerman. Edhe qeveria e Mbretërisë së Bashkuar ka vendosur të ndajë 2 milion euro për krahje shtesë për të ndihmuar Kosovën që të kthehet në normalitet. Kështu ka njoftuar ambasadori Nicolas Abbott, duke theksuar se ky projekt do të implementohet nga ekipi i Kombeve të Bashkuara në Kosovë dhe do të fokusohet në sektorin e shëndetësisë dhe të arsimit. Përmes këtij projekti, Mbretëria e Bashkuar synon që të sigurohemi që të gjitha komunitetet kanë çasje të barabartë në shërbimet shëndetësore dhe arsimore, pavarësisht COVID-it dhe sa askush të mos mbetet mbrapa, ka shkruar Abbott. Ndërkaq Kosova do të shtojë numrin e specializantëve edhe për 400. Këtë ka bërë të ditur ministri i Shëndetësisë Armen Zemaj në një konferencë të përbashkët për media me bordin shëndetësor për specializim. Zemaj ka theksuar se qeveria e vendit është e përkushtuar që asnjë mjek të mos mbetet jashtë institucioneve shëndetësore. Ai, derisa vlerësoi se situata me pandeminë COVID-19 në vend është stabile, u shpreh optimist se vendimi për hapjen e kufirit me Maqedoninë e Veriut do të merret nesër nga autoritetet atje. Pas rekomandimit të autoriteteve shëndetësore në Maqedoninë e Veriut që kufijt duhet të hapen pa testin PCR, nesër pritet që qeveria e Zoran Zaev të marrë vendim për hapjen apo jo të kufirit me Kosovën, por edhe me rajon. Ndrojmë temë, reformat në arsim në komunën e Kamenicës po vazhdojnë të kundërshtohen nga banorët. Ata sot organizuan edhe protest. Kamenicasit nuk duan reformë në arsim. Madje gjatë ditës së sotme u organizuan edhe protesta kundër risistemimit të shkollave në këtë komunë. Rreth 150 persona, nxënës dhe prindër, kanë bllokuar rrugën në qendër të Kamenicës. Në një moment për të qetësuar protestuesit u desh të ndërhyjë edhe policia. Madje ata edhe arrestuan një protestues, por që më vonë pas reagimit të grupit të protestuesve, policia e liroi të arrestuarin.
Edhe zëdhënësi policisë nga rajoni Gjilanit Ismet Hashani ka konfirmuar që gjatë protestës nuk është arrestuar askush. Madje Hashani ka thënë që protesta në Kamenicë nuk ka eskaluar dhe se policia gjatë gjithë kohës e ka përcjellë situatën. Ndërkaq në orët e pasdites për këtë protestë ka reaguar edhe kryetari i Kamenicës, Qendron Kastrati. Ai ka shkruar se protesta është e drejtë elementare për komunikim me shtetin, por ka kritikuar mënyrën se si u mbajt kjo protestë. Nxënësit nuk janë për me mbrojt kufirin, nxënësit nuk janë për me realizu interesa përmes përdorimit të tyre. Fëmijët nuk janë për me nxjerr foto të dhimbshme e me kriju situata të ndjeshme. Fëmijët nuk janë për asnjë lloj përdorimi nga të tjerët. Sipas kryetarit të Kamenicës, kjo reformë arsimore është e domosdoshme për nxënësit, ndërsa qytetarët e Kamenicës thonë se kjo reformë po mbyll shkollat nëpër vendbanimet e tyre. Shikues të ndëruar, ishin këto gjithë